flasim pak për këtë çështje. Çfarë do duhet të presim edhe nga kërkesa që është drejtuar tashmë kuvendit për ndryshime ligjore për të riverifikuar pastërtinë e ish presidentit të Republikës Ilir Meta. Me mua në studio është bashkuar zonja Jonila Godole, drejtore e Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit. Faleminderit për kohën. Zonja Godole, politika për edhe publiku u tronditën nga lajmi i publikuar prej pasdites së të martës, fillimisht me iniciale dhe vetëm dje mundëm për post të gjitha ludimeve të mësonim zyrtarisht edhe për kë bëhej fjalë. Zoti Meta figuron sikurse u saktësua vetëm dje, jo si bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit, por të paktën nga vetë autoriteti se figuron në shkresat e krijuara nga ish strukturat e sigurimit. Emri i tij figuron diku, por për rolin e tij ende nuk dim asgjë përsëri nga autoriteti i dosjeve. Për te të gjithë debatit publik dhe politik, autoriteti i dosjeve së pari vihet në lëvizje me një email dhe anonim, sepse do duat të ndalem pak më pas edhe tek një reagim shumë i gjatë dhe shtjellues që ju keni bërë në lidhje me këtë çështje. Po siç duket ndodh kështu. Pra emaile anonime vënë në lëvizje autoriteti, nuk ka asgjë të keqe që burime të vinë nga të gjitha anët. Por ajo që unë mora shtys, pastaj dhe shkrova dhe komentin tim, duke qenë që e kam shoqëruar punën e autoritetit në vite, se si punon gjithë problematikat e tjera që rrethon, ajo që të bën përshtypje është që këtu ka pasur nga viti 2017 që autoriteti është tamam funksional dhe deri më sot ka pasur jo letra anonime, por ka pasur akuza dhe ka pasur fakte ose ka pasur dokumenta të cilat autoriteti duhet t'i kishte kontrolluar, si për shumë ka qenë rasti i drejtorit të ISKK-s, Institutit të Studimit të Krimeve të Komunizmit, Zoti Agron Tufa, i cili tani është me familjen e tij në azil politik, i cili ka kërkuar që të verifikohen emrat caktuar dhe emrat i ka thënë hapur, të cilët ishin edhe figura dhe aktor të rëndësishëm politikës deri para pak muajsh. Dhe autoriteti nuk është vënë në lëvizje atëherë për ta bërë këtë gjë. Por ja që ka pra, momente me akuza publike nuk vjet në lëvizje me një email anonim. Nuk është vënë në lëvizje sepse një ndër pjesët e ligjit, pra sipas ligjit autoritetit duhet që autoriteti nuk është një autoritet që hap dosjet, ne këtë kemi sqaruar shumë herë, edhe pse nuk kuptohet nga publiku, po ligji e ka bërë në mënyrë të tillë që autoriteti informon mbi dosjet caktuara. Pra informon nëse organet caktuar, ministri, institucionet të caktuara, po themi kërkojnë që të informojnë në lidhje me një person, me personat që kanë punësuar aty, autoriteti duhet të informojë ata. Në lidhje me të shkuarën aty. Në lidhje me të shkuarën aty, nëse ka qenë pjesë e këtij organi represiv që ka qenë sigurimi. Se çfarë bëjnë ata pastaj me këtë informacion, kjo ka qenë pjesa që un kam thënë gjithmonë, sikurse edhe të tjerë persona kritik, që ligji duhet të ishte i tillë që të mbahet një përgjegjësi në çastin që dikush rezulton që mund të ketë pasur dosje ose ka bërë shkollën e sigurimit, pra janë përcaktuara qartë ato kriteret. Atëherë ai nuk duhet të jetë më në atë punë, sidomos po nuk po flas për sektorin privat, po flas për sektorin publik. Pa. Në sektorin publik që mbahet nga taksa pagusit, duhet të ishte përcaktuar qartë që ta persona pasi del, që ata kanë që bashkëpunëtor, të mos i mbajnë më këto poste. Tani pikpyetjet janë të shumta, sikurse edhe ju i keni ngritur edhe në shkrimin tuaj, unë do t'i marr pas pak me radhë, por çfarë do thot pikërisht momenti kur publikohet ky zhvillim, ky lajm, momenti kur erdhi ky email anonim dhe më njëherë të nesërmen u bë publike pa. si ngjarje? Kjo ka qenë diçka e cila mua më ka shqetësuar, më shqetëson gjithmonë kur institucione serioze publike nuk bëjnë punën e tyre ashtu sikur se duhet, siç mendoj unë që duhet. Natyrisht kjo është subjektive. Por po them, duke pas një përvojë që i njohë institucionet e kujtesës që merren në vendet të tjera, sidomos Gjermania, ku ne kemi marrë dhe ligjin si model dhe njohë mirë atë institucion, e them me garanci që për informacione të tilla, për dosje të tilla, nëse do të kishim dosje, që do ta shohim pak më vonë nëse kemi apo s'kemi dosje, por për informacione të tilla, institucionet serioze publike duhet të jenë shumë të kujdesshëm derisa të kopsiten gjitha informacionet dhe vetëm atëherë kur kanë një siguri 100%, vetëm atëherë ata dalin publikisht dhe bëjnë një njoftim i cili absolutisht, nëse do të ishte vërtetë që një person i cili është në politikë s'ka rëndësi se cili po sidomos në pozicione kaq të larta, në këto 30 vite, siç aludohet, për personin me inicialet IM,
Nëse do të ishte ky, atëherë absolutisht do të kisha pritur që të bëhej një investigim, siç duhet një hulumtim në arkive, se kjo është ajo që bën autoriteti dhe kjo është e sigurt që nuk bëhet dot për 24 orë. Nuk mund të bëhet. Biles ishin më pak se 24 orë nga të gjitha informatat e tjera që un kam të brendshme. Pra i vete ka diçka këtu që nuk shkon. Mund të jetë edhe timing, patjetër, ka gjithmonë një kohë për diçka. Në këto 30 vite në Shqipëri për mendimin tim, ne jemi shumë të vonuar me dosjet të cilat kur nuk hapen as tani. Jo vetëm nuk po hapen, po nuk do të hapen. Në këtë mënyrë se si funksionon autoriteti i dosjeve, si është vullneti politik në këtë vend, që nuk ka një vullnet politik për t'i hapur dosjet, kur quhet hapje për t'i bërë transparente ato, për të vendosur online, për t'i digitalizuar ato, të gjithë emrat e bashkëpunëtorëve, absolutisht. Jo vetëm bashkëpunëtorët, por ata që kanë punuar, oficerët e sigurimit, ata që kanë dhënë, jo ata që kanë zbatuar në terren, por ata që kanë dhënë komandat nga sipër e kështu me radhë. Kjo që duhet ishte bërë, nuk është bërë, mos rikthehemi. Dhe nuk shoh që do të bëhet tani dhe nuk shoh një vullnet politik, është thjesht është gjetur kjo kohë, koha do ta tregoj pse u gjet kjo kohë. Duket afërmend që edhe publiku i thjeshtë kupton, pse është gjetur kjo kohë tani. Dhe kjo nuk duhet të ndodhte me autoritetin e dosjeve. Ka qenë një pjesë e madhe publiku, sidomos të përndjekur e politik, por dhe aktorëve që punojnë në fushën e kujtesës, si unë, kemi qenë skeptik, edhe pse kemi mbështetur punën e autoritetit, kemi qenë skeptik duke njohur klimën e përgjithshme politike që është në vend. Që asnjë pal, as Partia Demokratike në fillim, as Partia Socialiste, kurrë nuk kanë qenë të interesuara që të zbardheshin me të vërtetë dosjet, pasi dosjet janë përdorur si mjet shantazhi. Dosjet aty kanë qenë dhe janë përdorur si mjet shantazhi dhe te shkrimi im në fund atë them. Pra autoriteti duhet të punojë me transparencë, duhet të bëjë të ditur të gjitha informacionet që ka, në çfarë moshe është rekrutuar ky person, a është një bashkëpunëtor i sigurimit, sepse vetëm fjalia që një person me inicialet IM, ose e sqaruar më gjatë pasaj Ilir Metaj, që është e teksi që kanë marrë deputetët, një person i tillë figuron në dokumentat e përpiluara nga sigurimi, nga strukturat e sigurimit. Nuk do të thotë gjë, sepse aty mund të figurojë emri i babait dhe i nënës tënde ose timit ose të tjerëve, por nuk do të thotë gjë që ti je bashkëpunor. Ti mund të kesh dhënë një deklaratë ose dikush të ka marrë një deklaratë, po ti nuk e firmosur dhe nuk je bashkëpunëtor. Pra këto janë gjëra që nuk i kupton mirë publiku dhe mbase me këtë luhen, për fat të keq luhen dhe autoriteti edhe politika, duke thënë wow, gjet një dosje. Dosja jo, dosja është diçka tjetër. Ja, dosja është diçka tjetër, duhet hapen dokumentat, kush është pseudonimi i këtij personi, në çfarë rrethanash është rekrutuar ai person. Si është ndjekur, çfarë ka bërë? Ai jo, po si ka ndjekur ai persona të tjerë, ëh, sepse vetëm këtu në çfarë moshe ka qenë? Si do të gjykojmë për një që ka qenë 18 vjeç, disa kanë qenë 16 vjeç, të tjerë që njohun, pra si do gjykohet për personat që janë në një moshë shumë të re, si do gjykohet për një tjetër që ka qenë në një moshë më madhore, më i pjekur e kështu me radhë. Pra këto janë debate që duhen bërë në shoqëri. Ky do të ishte një rast i shkëlqyer, nëse vërtet do figuronte, që një figurë lart publike në Shqipëri të ketë dosje. Pra dosje do me thënë të ketë dosje quhet, të ketë qenë bashkëpunëtor i sigurimit, të jetë rekrutuar dhe të ketë kryer, pra të ketë kryer survejim dhe spionim në një farë mënyre, në thonjza, ndaj një personi tjetër dhe të ketë ndikuar në jetën e tij. Ti ke ndodhur dhe diçka aty tjetër. Ti jo thjesht sepse ka pasur shumë persona të tjerë për të cilët mund të jenë hapur dosje, mund të ketë qenë edhe ishte përndjekur politikë, të cilët janë vënë në situata të dhunshme për të pranuar që të firmosin, por ata kurrë nuk e kanë hapur gojën dhe kurrë nuk kanë çuar asnjë informacion. Mbas edhe ata rezultojnë me dosje, te regjistri dosjeve, se dosjet autoriteti nuk është se ka shumë dosje, pra nuk kemi një inventar se sa dosje ka. Kështu që në këtë pikë do thosha unë kjo është abuzive dhe mua më vjen keq sepse nëse do të ishte i vërtetë si lajm, pra dhe mbase mund të jetë, po mbase jo. Dhe kjo është puna që duhet bëjë autoriteti. Në çastin që ky lajm shkon dhe del në publik, duhet jetë i gjithë lajmi i plot. Media duhet i kishin bërë këto pyetje. Mua dje më kanë shkruar gazetar të rinj pafund, që thoshin zonja Godole, faleminderit se po kuptojmë se çfarë po ndodh, se nuk e kuptojmë si histori. Dhe unë thosha, jo, mos më pyesni mua, pyesni autoritetin. Bëjani pyetjet aty. Ku është dosja? Mund ta kemi dosjen, mund të kemi gjithë historinë e vërtetë. Dhe duhet ta kish publikuar vetë së pari, a duhet ish informuar edhe zoti Meta, meqense një ditë më parë këto janë informacione që kërkojnë një gjë të tillë. Sa normale është publikojnë këto informacione pa qenë
Ky është një informacion, sikur se ju e thate kopësitur. Ky është një informacion që çdo gazetar, çdo media serioze duhet ta bëj. I çonte një shkresë autoritetit të dosjeve dhe thotë, "Ju lutem, na jepni me fotokopje ose na jepni shkresën zyrtare datën që keni dhe në këto data, duke qenë që janë personalitete, mbase edhe Marsi ka firmosur që e ka marr dokumentin apo jo. Mos të futemi me ne kemi kërkuar në telefonin prishur dhe na ka ardhur një shkresë në përgjigje, por pa emra. Por pa emra. Për qendruar pak zonja Godole tek ajo që ju tha, nuk e dim, është e vërtet apo nuk është e vërtet. Në të dyja rastet i marim të mirëqëna. A vihet në diskutim serioziteti dhe besueshmëria tashmë e autoritetit të dosjeve? Sepse, qoftë e vërtet, qoftë e pa vërtet që Ilirmeta ka një dosje apo jo, a mund të ketë qëndruar në hije për më shumë se 30 vite dosja e ti dhe këtu flasim për Ilirmetën, ish deputet për 30 vite, ish kryetari i kuvendit, ish kryeministër, ish ministri i punëve të jashtme dhe së fundmi ish president. Shiko, autoriteti nuk mban përgjegjësi se nëse ka pas një dosje aty për 30 vjet. Autoriteti është ngritur dhe është funksional edhe pse ligji është miratuar në vitin 2015, autoriteti prej 2016. Ka qenë në vitin 2016 në fund në 2017 le ta themi funksionon, autoriteti nuk mban përgjegjësi çfarë ka pasur përpara. Autoriteti funksionon nëse e thash është autoritet për informimin mbi dosjet. Nëse dikush ka kërkuar një informacion që duhet jetë një institucion, po them publik, kërkon një informacion për një person caktuar që është në politika, po jo, autoriteti është i detyruar në bazë ligjit të japi një informacion këtij personi. Kaq. Ky është detyrimi i tij. A duhet të bënte punë, po themi, më të madhe se sa kaq, mund ta kishte bërë. A duhet të tronditej tani parlamenti, kjo ishte e tepërt. Ajo fjalia që jemi të tronditur me këtë gjë që kemi zbuluar, për mua ishte e tepërt pasi ne kemi pasur, nëse ju kujtohet, në këto 30 vite kemi pasur debate në studio televizive, debate në mes të parlamentit, ku politikanët shqiptar i kanë folur njëri tjetrit me pseudonime, me emrat e sigurimit që kanë ditë për njëri tjetrin, pra mos të bëjmë tani sikur erdhëm sot këtu. Pra ne e dim shumë mirë që sigurimi, për fat të keq, nuk ndaloi së funksionuari. Pra, vërtet ndryshoi si emër. Në 91-shin kur u reformua, pastaj kaloi në shërbimin informativ me kalimin e kohës, pra vërtet ndryshoi emrin, por ata persona vazhduan që të ishin aktiv një pjesë e madhe e tyre. Ata i gjen në polici sot, ata i gjen në strukturat e larta të policisë, të drejtësisë. Shikoni, pra tek autoriteti ai ka vendosur aty disa iniciale që janë çuar parlamentit. Çfarë janë ato iniciale? Nuk janë politikan. Ata nuk janë politikan. Ata nuk janë politikan. Por janë zyrtar. Ata janë persona që kanë pozicione kyçe, kanë pasur disa prej tyre i kanë pasur, ndonjë prej tyre vazhdon ta ketë po themi kanë pasur pozicione kyçe në drejtimin e këtyre strukturave që unë ju thash, dhe të cilat nëse janë të parafërta me strukturat në cilat ata kanë pasur përvojë. Nga ana e autoritetit, edhe për këta emra që janë publikuar vetëm me iniciale, a e ka tagrin ligjor për të treguar më shumë dhe për të qenë më transparent edhe pa ja kërkuar media, edhe pa ja kërkuar Partia e Lirisë në emër të Zotit Meta, apo në këtë rast thjesht mund të zgjidhte edhe të ishte më e rezervuar, duke i shkuar fillimisht deri në fund dhe më pas për dhënë informacion. Shiko, ajo, pra ne folëm në rastin e iniciale IM, IM, nuk kemi nuk kemi fakte të tjera përveç atyre që kemi marrë deri tani. Thuhet që ka pasur aty disa dokumenta, janë para to, ai figuron, IM figuron në deklaratat të një dosje e personave të tjerë, është folur për atë, është folur, po jo dosja e tij. Dosja e tij do të thonë është një dosje me emrin tim, e kam firmosur unë, jam dakord me atë gjë që po bëj, jemi tërësisht jam funksionale për institucionin. Kjo dosje nuk është gjetur, absolutisht jo. Dhe edhe pse ky person, nëse bëhet fjalë, sepse për atë u fol që ishte le ta them presidenti i Republikës, ai nuk është deputet në parlament. Po. Pra nuk e ka kërkuar, nuk ka ardhur një kërkesë nga parlamenti, ju lutem na studioni dhe na shihni po themi deputetët, dhe në këtë rast deputetët do dilnte dhe kryetari i parlamentit do dilte dhe do bënte një deklaratë të tillë. Pra e gjithë kjo është një kaos, sikurse bëhet gjithmonë në Shqipëri. Dhe shkelen një sër ligjesh këtu. Kështu që autoriteti, nëse ju do ta pyesni si gazetare, ju lutem na zbardhni emrat se kush fshihet pas AD-s, pas DÇ-s. Kush është burri apo gruaja apo se kush fshihet pas tyre emrave. Pra nëse do ta pyesim autoritetit, autoriteti do thotë në bazë të ligjeve kështu dhe kështu, unë se bëj dot. Por nga ana tjetër shkel ligje të tjera, një sër ligje ka shkelur dhe për arkivat e kështu me radhë që nga momenti që është ngritur deri më sot. Pra ligji është shumë elastik.
kur duhet të bëjmë, kur duhet të bëjmë diçka, por qëndrohen aty në dëm të interesit publik kur duhet diçka tjetër. Ne e dim Shqipërisë si është, informacione rrjedhin. Mund të rrjedhin në media, mund të rrjedhin, e rëndësishme është për mua opinioni publik duhet të di kë mban me taksat e veta. Kjo është një gjë absolutisht duhet jetë, po themi, transparente, duke filluar nga Presidenti i Republikës deri tek më i thjeshti që punon dhe mbahet me taksat tona. Dhe për këtë ne duhet ta kërkojmë këtë gjë që të bëhet transparente. Përndryshe autoriteti rrezikon që ai vetë duke përdorur metoda të sigurimit që ne i kritikojmë, të përdoret ai nga të tjerë, nga aktorë të tjerë anonim, nuk e dim, që vijnë ande këto emailet të përdoret si mjet shantazhi. Kjo nuk duhet ndodhë me autoritetin e dosjeve. Dhe rikthehemi debatit vjetër, a duhet të kemi një ligj për lustracionin, Partia Demokratike e kërkoi, gjykata kushtetuese rrezoi, rikthehemi po të njëjti debat sot. Duke qenë se janë kërkuar edhe ndryshime ligjore në adresë të kuvendit. Ajo që më vjen keq vetëm për një gjë, që këto gjëra ndodhin sot, Partia Socialiste është në pushtet, Partia Socialiste luan rolin e të tronditurit, Partia Socialiste është ajo që thotë ne do bëjmë amendim të ligjit, do ta bëjmë ligjin të fortë që ne t'i zbulojmë gjithë spionët dhe kjo është partia 80 vjeçare, është partia e cila në thel pas 90-s, të gjithë ta që ishin aty kanë qenë në shërbim të Partisë së Punës, e cila u kthye në Partinë Socialiste. Janë po ata që ndihmojnë strukturat e Partisë Socialiste, i kanë ndihmuar, janë po ato që kanë qenë nëpër struktura. Natyrisht jo vetëm për fat keq, jo vetëm kanë funksionuar gjatë qeverisë së Partisë Socialiste, edhe po ashtu gjatë qeverisë së Partisë Demokratike. Pra janë përdorur të gjitha këto dosje që janë aty. Të gjithë ata që kanë qenë bashkëpunëtor të sigurimit atyre, ose kanë bërë gabim, mbasi s'kanë qenë bashkëpunëtor, po emri i tyre figuron, mbasi kanë dhënë një deklaratë, disa janë bërë bashkëpunëtor në vitin 90, në pranverë të 90-s, ose të 91-shin në fund fare para se të mbyllej, të cilët janë aty lëvizin dhe ata në ujra politike. Kemi shumë aktor të tillë. Por dikush tjetër e ka ditur këtë dhe ka përdorur deri tani si shantazh, si mjet shantazhi. Dhe ajo që është ironike është që pikërisht Partia Socialiste kërkon që ta bëjë këtë gjë dhe e përdor edhe ajo në këtë moment, e përdor edhe ajo për interesat e veta dhe ky është një gabim i pafalshëm për mendimin tim i klasës politike të viteve 90, nuk do të ishim pra këtu ku jemi sot, dhe të flisnim për një person IM që dyshohet që mund të ketë qenë presidenti i Republikës, që ka 30 vite në politikë, le ta marrim, nuk do të flisim sot për atë nëse këto do i kishim sqaruar në vitet 90. Nëse të gjitha komisionet që u ngritën në vitet 90, edhe pse nga njëra anë kërkuan lustracion, ato gjithmonë u përdorën si mjet shantazhi. Po flasë për qeverinë e parë, po themi demokratike që u vendos. Edhe ajo i përdori dosjet atyre në mënyrë të fortë si mjet e shantazhit. Që aty ndryshoi kjo historia, po themi se si ne zgjidhja cila do të ishte dhe a do të kishte një zgjidhje finale kjo histori? Zgjidhja është e thjeshtë, do të ishte bërja transparente e të gjitha këtyre dosjeve. Bërja transparente e dosjeve nuk bëhet derisa do zgjatet edhe pako derisa dhe i fundmi fare të dalin në pension ose të ketë moshën që të largohet nga ato pozicione që kanë, sa do ne të kërkojmë tani që të ndryshojmë ligjin që ka qenë atyre, që bëhet fjalë për Komisionin Mezini dhe Bezhani, të cilët jepnin certifikata pastërtie, jo për të gjithë, mbase, por ajo nëse do i shohim tani, mosha e tyre ka kaluar, ata kanë dalë, ata shijojnë pensionet e tyre, pra nuk është se na sillnë një gjë të madhe sot. Një pjesë atyre që janë në polici, një pjesë e punonjësve që kanë qenë janë në polici, ka pasur për këtë Institut i Studimit të Krimeve, ka çuar shkresa pafund, i ka bërë publike ato shkresa, medias për fat keq nuk i kanë interesuar gjithmonë dhe opinionit publik. Publike, të gjithë përgjigjet që u vinin nga institucionet, që thoshin po ne kemi dy persona këtu, kaq faleminderit, vetëm ju informojmë. Por nuk janë larguar ata persona nga puna dhe ata kanë qenë deri në struktura të larta të policisë së shtetit. Absolutisht. Kështu që kjo është situata që jemi tani, dhe ndaj them që është ironike që Partia Socialiste, pra që i ka pasur dhe i ka këto persona ende në strukturat tani qeverisë, jemi futur në mandatin e tretë, pra jemi te mandati i tretë i Partisë Socialiste. Vërtet ata e miratuan ligjin, duhet ta them këtë, në vitin 2015, ishte Partia Socialiste që miratoi këtë ligj që kemi pa lustracion, po themi normalisht, po të paktën ligji ishte aty dhe mund ta mendohet. Unë nuk shoh një vullnet politik që kjo të bëhet pa mbajtur anë. Vetëm që kjo hipokrizi, vetëm që kjo hipokrizi është e tepërt. Pra këtu nuk ka pasur vullnet politik. As të ndëshkoheshin krimet e komunizmit,
Të gjithë ata që mbajtën përgjegjësi që pati ca procese gjyqësore ndaj tyre u shpallën të gjithë të pafajshëm nga qeveria socialiste që erdhi në 97-ën, dhe absolutisht pas atyre ne nuk kemi asnjë të dënuar për krimet e komunizmit dhe asnjë bashkëpunëtor, një spion të zakon, një bashkëpunëtor që ka firmosur, po asnjë nga oficerët e lartë të sigurimit që bënte politikat e përndjekjes, absolutisht asnjëri prej tyre nuk është i dënuar. Kështu që rrotullohemi në vend, mua më duken pra po themi tentativa për të fituar kohë, për ta shtyrë dhe pak, për ta shtyrë dhe pak, dhe nëse do hapin dosje, do hapin për njerëzit e zakonshëm, të cilët kanë qenë të detyruar nga jeta, nga kushtet e vështira, nga dhuna që mund të ushtrojnë ndaj tyre, po për fat të keq, kam frikë se zor do ta kemi për të gjetur dosje të personave që kanë qenë kyç në këto vite politike. Pasi kanë përdorur dosjet, mund t'i kenë shkatruar dosjet, mund t'i kenë zhdukur dosjet, ne nuk kemi informacion për këtë. Ky do të ishte autoriteti që un luftoj me kritikat e mia, po themi për ta ndërtuar, jo për ta, pra janë kritika pozitive për të treguar që këtu ky autoritet duhet të ketë autoritet. Pra, autoriteti dosje duhet të ketë autoritet ta bëj këtë gjë. Por siç e shikojmë, këtu çdo institucion ndikohet nga politika. Duam të ndahemi nga e shkuara, por përsëri e shkuara na rikthen në të tilla debate gjithnjë. Faleminderit zonja Godole, kënaqësi. Nuk ndahemi dot nga e shkuara. E shkuara është aty dhe ajo përcakton jo vetëm të tashmen, por për fat keq edhe të ardhmen, sepse në ato shina që ne kemi shtruar, aty ecën treni. Dakor. Faleminderit edhe një herë, ishte kënaqësi. Edhe ju faleminderit. Faleminderit për kohën.